Filloi me një ide fitonjë internship është projekti Bashkisë së Tiranës që fton të rinjtë në fillim të karrierës së tyre profesionale për të bërë pjesë e këtij projekti. Kryebashkiaku i Tiranës Erjan Veliaj nënvizoi se kjo është një mundësi shumë e mirë për të rinjtë që kanë ide të reja. Do doja shumë që t'ju adresoja që në fillim si koleg, se probabiliteti është shumë i lartë që me ata që kanë dëshirë, kanë vullnet dhe kanë idenë, do jemi koleg të ardhshëm. Do kemi një mundësi që të punojmë bashkë në Bashkinë e Tiranës dhe kush e di në të gjithë, le të themi, aventurat që do kemi përgjatë gjithë jetës. Veliaj shtoi se vendin e ndryshon njerëzit që kanë ide dhe jo ata që bëjnë analiza si gjithollog. Vendi nuk e ndryshon njerëzit që bëjnë analizën nga divani, apo nga Facebook, apo ato komentatorët që vetë kanë asnjë postim, asnjë mik, asnjë shok, po kanë ide për dhënë për gjithë tjerët, edhe për të sharë kryesisht punën e tjerëve. Unë nuk besoj që është kori i sharësve që ndryshon gjërat. Unë besoj që është kori i njerëzve që duan të bëjnë gjëra. Kush ka qenë pjesë e historive të viteve të fundit në Tiranë, di që debati për teatrin ka përcej nivelin e histerisë. U bë pjesë e fushatës, vazhdon pjesë e politikës, është pjesë e djegjes gomave dhe molotovit javor tek bashkia. Projekti filloi me një ide, fiton një internship është në vitin e 6 dhe për këtë vit ofron që nëpërmjet një praktike 3 muajore pune, të rinjtë të kenë mundësinë të shprehin idetë e tyre krijuese dhe inovative.